Policia të tovës në koordinim me inspektor të dretoris për të ardhura publike në brëm kanë kryer aksione kontroluese në tre objekte në rajonin e Tetovës ku para prakisht ka patur informata se në këto objekte egzistojnë aparate për lojra fati. Në dy objekte, pa licensë në rrugën i volola ribarë në Tetovë janë takuar tre të punsuar të rën 20 vjeqar, në lën 26 vjeqar dhe o dë 30 vjeqar nga të kurse gjatë kontrolit janë gjetur dhe marë 5 aparate për poker dhe për lojra me qenë, nga ku janë marë 2 monitor dhe kompjuter, gjithasht tu edhe një shumë të parave të mbledhura gjatë ditës. Në objektin e tret në sedlartës të poshme që gjithashtu e drejton të dëjë 26 vjeçan nga fshati me letin, janë marrë 4 aparate për poker. Aparate dhe pajisjet e marra janë fotodokumentuar, ndërsa personat e takuar në këto objekti janë marrë në sektorin për pun të brendshme në të tofë, për zbardje të plot të detajeve në lidhje me gëtë rast, se kush është pronari këtyra aparateve, si dhe përsa ko janë përdorur të njëtit, dhe më pas do të ketë padia adekuate për bijos dhe fshejet të tatimit njoftoj policijat e tovës.